aty kemi mbajtur gjallë disa rrite shumë të vjetra dhe kemi mbajtur gjallë veshjat e gruave të Shumë bukura, janë shumë bukura. Shumë të bukura aty nga fshat Arbresh ka mbrojtën, ka veshjen E ti? tia. Oho. Edhe ose një edhe në një veshje ose një flamure katuni, një flamure fshate, no, ose bon pjesë ka identiteta komunitare e fshate, ta o shumë mirë, no, dhe më pëlqen shumë kjo identitet kur shoh ata vajza që veshen me kostumen tradicionale gruavet, o një emocion shumë e madhe pa ta, ta o shumë bukur. Edhe kemi mbatu dorite shumë të vjetra, edhe të periodi i pashkëvet ati bonjën valjet, bonjën vagat, valezojnë me këta kënga, me këta valje shumë vjetra që kanë 500 vjetë, kjo është mund si e mendoj nuk mund të kuptoj si mund jetë realitet. Si ruhet akoma, po. 500 vjetë edhe të këta fshat të ndohet me një gjuhë vjetër, me këta rrete, pse na ju e dini se valja po vallet po tonë. O shumë bukur kjo, me këta fjalë të vjetra, ka këta rapsodhi, edhe ati këndomi Konstantinin e Jorendinen, ma si mund jetë. Po. O shumë bukur. Edhe janë disa rrite, edhe të nani ju e dini se është një proġett për UNESCO, patrimonio UNESCO, të majnë këta rrite e pranveres e Arbreshëve. Kanë bërë një proġett me Universitetet e Palermo, e Cosenza, Lecce, Venezia, Napoli, janë të punojnë. Edhe me Ministrin e Kulturës e Shqipërisë, me Ministrin e Kulturës e Italisë. Kjo është mund jenë një aspekt shumë e rëndësishme si vetë e keme UNESCO-n për rritet e pranveres Arbresh. Edhe në katuni ime kemi dritë na bom me këta vezat kuqe, ka tradiciona bizantine që vjenë kur kanë ardhur Arbresh, edhe tani na të periodi pashkëve bom me këta vezat kuqe. Këta janë aspekte që janë shumë emocionali, edhe për mua edhe për tjetë. Edhe një të aspekt, tani o shumë interes, edhe ka italianarat për kulturën Arbresh. Vijnë, kemi shumë vizitat e fshatet Arbresh, se dojnë të kuptojnë më mirë kush janë vërtet Arbresh. Këta pënevo shumë mirë, këta pënevo shumë ki interes të le shumë mirë.